Është një ditë proteste dhe greve për avokatët e Shqipërisë. Duke nisur nga kryeqyteti e shtrirë në gjithë Shqipërinë për 10 gjykata që shkrihen, por edhe për 5 apelet që nuk do të ekzistojnë më, avokatët kërkojnë nga qeveria një reagim. Kjo dere e gjykatës posaçme kundër krimit e korrupsionit është e hapur, por sot nuk kalohet nga avokatët për të bërë procesi gjyqësore. Pak minuta më herët u ka mbritur kreu i dhomës kombëtare të avokatisë zoti Max Haxhia, i cili po inspekton se si po shkon kjo protestë apo ky bojkot i nisur prej kësaj dhome dhe të paktën i përkrahur nga shumica avokatëve. Ai është këtu së bashku me një prej avokatëve anëtar dhomës dhe ne në Report Televizion do të kemi një reagim. Zoti Haxhia, mirëmëngjes. Si po shkon protesta apo bojkoti i paralajmëruar? Deri tash siç e shihni dhe vetë, të gjithë antarët e dhomës avokatisë të Tiranës janë këtu, por duke qenë që kjo është një gjykatë që është alokuar dhe gjykatë e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, nuk ka asnjë avokat. Ne ishim të bindur për këtë, po thjesht bëm një inspektim së bashku me zotin Doja dhe edhe në gjykatën penale, dhoma penale, po ashtu është e njëjta situatë, më raportojnë edhe nga rrethet. Dhomat vendore në të gjithë territorin e Republikës nuk ka asnjë avokat që të ketë thyer bojkotin. Dhoma e avokatisë Lezhë Shkodra ka sjellë një mesazh i cili është mjaft i fortë dhe na kthen vite pas. Nëse do të mbyllim gjykatat do të kthehet kanuni. Si e lexoni ju këtë? Tash jo tamam sepse nuk në niveli shoqërisë nuk është më këtu e para 30, 40 apo 50 vjetësh. Por që është një analizë që konkludohet që mund të rritet vetë gjyqësia. Zotë Haxhia, ka masa sigurie, ka kërkesa ekstradimi, ka veprime proceduralet ngushme, si marrja në pyetje, fatet e paraburgimit, janë parashikuar këto, do të jeni të pranishëm, si do të zgjidhet? Kjo ishte një pikë e veçantë në vendimin e Komitetit Drejtues të Dhomës Avokatisë Shqipërisë, që nuk do bojkotohen pikërisht këto seanca të masave të sigurisë, ato çështje që janë me afat, natyrisht, edhe çështje të tjera të ngushme që nuk do jenë objekt i bojkotit. Ministri Manja dje ka thënë se kërkesat e avokatëve janë marrë parasysh. Ju keni qenë në takimin konsultativ, aty keni thënë që merrni seriozisht kërkesën e avokatëve. Janë marrë vërtet apo është bërë një vesh shurë dhe një syqor? Çfarë vendimi i kanë dhënë materialit, sepse me sa pashu materiali ishte 170 faqe, dhe nuk e di çfarë ka në tryezë zoti Manja, sepse ai nuk ka qenë pjesë e vendimarrjes, por ai është në fazën e dytë, do i përcjell qeverisë të vendim dhe duke analizuar se kryesorja është e faturës financiare, se këtë ka përgjegjësi qeveria. Dhe ne nuk e kemi ndaj qeverisë, por ne kemi ndaj vendimit të hartës gjyqësore që e ka marrë kolegjia. Kurse këtë, njëkohësisht qëllimi i dytë i kësaj është që t'i transmetohet ministrit Manja që nëpërmjet qeverisë ato problematik që ne kemi parashtruar, që nga pikpamja juridike, nga pikpamja sociale, që do të shkaktoj zbatimi kësaj harte. Për sa i përket, prandaj thash dhe nuk e di çfarë varianti ka përpara zoti Maja, por vetëm një ndryshim është bërë, një ndryshim krejtësor që është pranuar nga ana e kolegjisë në vendim, është që gjykata e Sarandës e shkallës parë do jetë përsëri në Sarandë, nuk do jetë e aplikueshme gjykata e shkallës parë të Gjirokastrës. Para më marr shumë kohë, ju me sa gjykata do të ishit kënaqur, me 2, me 3 apele? Minimumi 3 dhe 4, pse jo. Po minimumi 3. Në rast... Por edhe 3 është pak e papërballueshme sepse një në Shkodër e përballon zonën veriore, kurse një për jugun është e papërballueshme. Kështu që ne themi të jenë 4 minimumi, ku të jetë përfshirë edhe Korça. Nëse qeveria nuk do t'i dëgjojë këto kërkesa ose do të anashkaloj këtë protest? Tash i kallashët nuk i marim dot për të dalë në rrugë kundra vendimit, sepse ne jemi jurist dhe sillim argumentat, por ne kemi bindje të plot që qeveria do t'i marë në konsiderat ato problemet që ne kemi ngritur, sepse janë në të mirën e qeverisë, në të mirën e politikës së saj që ndjek për të mirën e këtij vendi. Përballje gjyqësore do të keni? Për ta çuar edhe në kushtetutë? Po e studiojmë, por nuk deri tash na rezulton që nuk ka vend për përballje gjyqësore. Ju faleminderit, do të kemi një reagim nga zoti Doja. Zoti Doja, kaq kohë që ndiqni procese gjyqësore, por shpesh avokatët akuzohen edhe se i bojkotojnë proceset ose bëhen pengesë.
sot jeni pikërisht në atë pjesë që bojkotoni proceset. Është e motivuar kjo, pasi Zoti Manja thot janë kapriqo të avokatëve? Kjo nuk mund të konsiderohet kapriqo e avokatëve, sa ko që është një vendimarje e këshillit drejtues të dhomës të avokatisë të Shqipërisë, kështu që nuk mundet ta konsiderojmë ne mërte, po abandonojmë gjyqjet, po i bojkotojmë, por kjo është bërë me një, në bazë të një vendimi të marrë nga dhoma e avokatisë. Dhe kurse dhe nuk ka lidhje fare me bojkotet që mund të bëj ndonjë avokat dhe për të cilat edhe ndëshkohen avokatët me gjoba nga gjyqtarë të ndryshëm, por s'ka të bëj me këtë. Kjo është, ne po bojkotojmë në mënyrë kolektive për të nxjerrë një, për të çuar në vend një kërkesë tonën të bërë nëpërmjet përfaqësisë tonë, nëpërmjet kryetarit tonë, tryezën e rrumbullakët që u zhvilluan në 6 raste për hartën e gjyqësorit. Ka pasur prej kolegëve tuaj që thonë 3 ditë protest ose bojkot është e pamjaftueshme pasi nuk do të arrinë në atë përcjelljen e mesazhit ke institucionet vendimarse. Kjo do të jetë vetëm faza e parë, do të ketë përshkallëzim në rast të një mos dëgjese kërkesave tuaja? Me siguri, mbasi të mbarojnë këto 4 ditë, jo 3 ditë bojkot, prapë dhoma e avokatisë, mbase këtë rallë këshillit drejtues do të mblidhet prapë të analizoj çfarë ndodhi këto 4 ditë, çfarë reagimi pati qeveria dhe në bazë të asaj do të vendosim se çfarë do të bëjmë në të ardhmen, çfarë hapash do të hedhim. Ju faleminderit. Faleminderit. Ishte ky një tjetër reagimi Ferdinand Doja, i cili është po ashtu anëtar i dhomës kombëtare të avokatisë, një protestë dhe bojkot i cili në 4 ditë jo vetëm në kryeqytet, por e në gjithë Shqipërinë. Apeli i tyre është qeveria duhet i dëgjoj. A do t'i dëgjoj qeveria mbetet për tu parë. Për Report Televizion, Arsen Rusta.